الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى الجميع الأنبياء الله والمرسلين ما يمرنا الله تجيث مشير شد مشير بلوتت فالندريمت متى سنشير ديان فر الله هنا مضرور باشا بكيمة الله تشوفشن بي بروفيت محمد بفاميلنا تتباسن بشوكتتي تزيدور dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut të madhëruar. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithë dhe në përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju. Me shpresën e ndihmën e Allahut të madhëruar, sot do të flasim për mësimet që përmbajnë për ajetet për 13 deri ajeti 17 i surës së Bekat, surës Yasin. Në këto ajete, Allahu i madhruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, wa dhrib lahum mathalan ashab al-qaryati, idh ja'aha al-mursalun, idh arsalna ilayhim uthnaini, fakadhabuhuma fa'azazna bithalithin, faqalu inna ilaykum mursalun. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين كده بثوت përmendu atyre shembullin e banorve të qytetit kur u erdhën të dërguarit. Ne u dërgojmë atyre dy vetë që ata i quajtën gënjeshtarë. Pastaj i përforsuam të dërguarit me një të tretë e ata thamë, ne me të vërtet jemi dërguar të ju. Banorët u thamë, ju jeni vetëm njerëz si ne, e i gjithë mëshirshmi për Allahu, nuk ju ka shpallur asgjë, ju vetëm gënjeni. Ata u përgjigjen pra të dërguarit. Zoti ynë e di që ne jemi vërtet të dërguar të ju, dhe ne kemi detyrë vetëm që të shpallim qartë. Këto ajetet e Begata flasin për historinë e disa profetëve të mëparshëm, të cilët u dërguan për të udhëzuar në rrugën e drejtë. Adhuruesit e idhujve, pra mushrikët politeistët, ata që i vinin ortak shok Allahut të madhruar. Si të gjithë ajetet e tjera të Kuranit të shenjtë, edhe këto ajetet e Begata të surës Yasin, përmbajnë mësime të ndritura, mësime udhëzuese, udhërëfyese, mësime që na ulzojnë në rrugën e begatis, në rrugën e lumturis, në këtë jetë dhe rrugën e shpëtimit dhe jetën tjetër. Mësimet që përmbajnë këto ajetet e Begata janë si vijon. Mësimi i parë, historia e të shkuarve është mësimi më i mirë për të sotmit dhe për ata që do të vinë më pas. Dhe veçanërisht histori kuranore janë histori më të përkryera, më domethënëse, më udhërëfyese. Duhet që të gjithë ne t'i lexojmë historitë që përmban Kurani dhe të marrim mësime prej tyre, se si disa popuj u begatuan, u mirësuan, dhe disa të tjerë u dënuan dhe u ndëshkuan, për shkak të veprave të tyre. Mësimi i dytë, duhet që edukuesi dhe predikuesi në rrugën e drejtë të kenë një huri rreth historisë dhe kur të mos e neglizhojnë. Asnjëherë të mos thuhet se atyre
u ka kaluar koha ne jetojmë në një kohë tjetër. Por, çdo edukues, çdo mësues, çdo predikues duhet pra që të jetë i paisur edhe me njohuri e historisë. Mësimi i tretë, shembujt më të mirë për të sqaruar diçka, për të sqaruar një çështje, janë shembujt real dhe jo shembujt fantazues të bazuar në iluzione. Të gjitha shembujt që përmend Kurani janë real dhe të vërtet, të janë shembuj mjaft të përkryer. Mësimi i katërt, ajo që është e rëndësishme të historia, është mësimi që ajo përmban. Ndërsa, vendi, populli, gjuha, apo numri i banorëve në atë vend, që ka ndodhur pra historia, nuk janë shumë të rëndësishme sa është pra mësimi që përmban ajo. Pra, ne duhet të mësojmë nga historia, se pse, për shembull, u mirësua një popull e pse u ndryshua një tjetër. Ama që të hymë të thellohemi sa ishte numri, çfarë gjuhë flisnim, në çfarë vendi ndodhi, atëherë këto nuk janë të rëndësishme. Mësimi i pestë, të dërguarët e Allahut, paqja e Allahut qoftë mbi ta, shkonin te njerëzit dhe nuk prisnin që njerëzit të shkonin tek ata. Dhe kjo të regon pra që predikuesit, dietarët që janë dhe trashëgimtarët e profetëve, si shtot profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi në një hadith, pra duhet të jenë gjithmonë sa më pra njerëzit. Mësimi i gjashtë, disa njerëz besojnë në ekzistencën e Allahut fuqiplot, por ata mohojnë profetësinë e profetëve duke thënë se Allahu ne na ka dhënë intelektin, al-aql, dhe nuk kemi nevojë as për profet e as për shpallje. Sigurisht që ky besim, ky mendim është i gabuar dhe e ka bazën të mosnjohja e vërtetë e Allahut të madhruar, si thot ajeti 91 surës An'am, ata nuk e vlerësojnë si duhet Allahun, kur thonë Allahu nuk i ka zbritur as gjërë njeri ut, por për kundër se pra Allahu ka zbritur pra librat e ti u dhërëfyjes për njerësit. Në një hadith, thuhet se për njerësit Allahu ka vendosur dy argumenta. Argumenti jashtëm, që janë profetët dhe librat, dhe argumenti i brendshëm që është intelekti. Mësimi i shtatë, thirrja në rrugën e vërtet, në rrugën e Allahut të madhruar dhe të urdhëruarit në të mirë dhe të ndaluarit nga e keqja. Ka raste që mund të kërkoj praninë e më shumë se një personi. Dhe në një prej ajeteve në fjalë, Allahu thot pastaj i përforcuam të dërguarit me një të tretë. Me qëllim pra që të kryen ashtu siç duhet atë predikimin dhe urdhërimin e njerëzve në të mirë, ndalimin nga e keqja. Mësimi i tetë, kokforcia është një sëmundje për të cilën nuk gjendet ilaç. Për shkak të saj u përgjenjeshtruan dhe u mohuan të dërguarit. Dhe këtë e shikojmë në Koran, në dialogjet e ndryshme të apë, për shemë të Hazreti Musaj me Faraoni, që Faraoni e mohon që Musaj dhe Haruni pra ishin prej të dërguarve të Allahu. Dhe kjo për shkak të kokë forësis dhe kërëneqësis e ti dhe fanë. Armisia, mësimi nënë, armisia dhe kokë forësia nuk duhet të jenë shkak që të hiqet dorë nga arritja të qëllimi dhe synimi, por duhet që të mblidhen të gjitha fuqit në arritje në qëllimeve. Ashtu, siç vepronin të dërguarit Allahu,
cilët edhepse u mohuan, u përgënjështruan, u ofenduan, u poshtruan, ata kur nuk hoqen dorë në arritjen e qëllimit të tyre, që ishte pra ullëzimi në rrugën e drejtë, në rrugën e Allahut fuqiplot. Mësimi i 10 është e mundur që Allahu të dërgoj më shumë se një profet apo të dërguar në një kohë të vetme. Dhe si shembull kemi pra profetin Musa dhe profetin Harun, të cilin pra ishin të dy profet dhe në një kohë të vetme. Mësimi 11, numri i thirrësve dhe i predikuesve të jetë në bazë të nevojës së shoqërisë. Dhe kjo pra, dhe jo që të jenë sa më shumë pra predikues dhe thirrës, ose ka raste ku shumica e tyre pra çon në mosarritjen e qëllimit, që është pra përhapja e fjalës së Allahut. Mësimi i 12, nëse i ngarkohet dikujt një detyrë, ai nuk duhet lëni vetëm, por duhet mbështetur dhe duhet ndihmuar. Si thot ajeti 14 për ajetëve që po flasim, pastaj i përforcuam të dërguarit me një të tretë. Mësimi i 13, lartësimi dhe poshtrimi janë në dorën e Allahut. Si thot ajeti 26 i surës Ali Imran, të izzu men të shë, vë të dhillu men të shë, ti lartëson këtë duash dhe poshtron këtë duash. Mirë po, nuk duhet harruar se edhe njeriu me veprat e ti, me qëndrimet e ti, a i e lartëson vetën e ti ose e poshtron atë. Mësimi i 14, jo besimtarët nuk arrin të perceptojnë dhe të kuptojnë anën shpirtërore, sepse ata shohin vetëm të dukshmen, aparencën, të jashtmen, dhe i quajnë të njëjtë pra të gjithë pra njerëzit. Si thot ajeti 15, banorët u thanë, ju jeni vetëm njerëz si ne. Dhe të bëjë jo besimtar, pra harrojnë se ata janë të përzgjedhur të Allahut dhe kanë një gratë të lartë nga ana shpirtërore. Por ajo pra pluhuri i mosbesimit atyre va ka vërbuar pasyrën e zemrës që ta kuptojnë anën shpirtërore. Mësimi 15, kokëforësia qonë në mohimin e ardhjes për mesajit nga anë Allahu të madhëruar. Të tjilë ishin, janë dhe do t'jenë jo besimtarët kokëfort e kërëneq në gjdo kohë dhe në gjdo vendë. Në ajeti 15, ajetëve në fjalë, thuhet, e i gjithë mëshirshmi, nuk ju ka shpallur asgjë, ju vetëm gënjeni. Kjo ishte përgjigja e atyre njerëzve kokëfort, kurëneç dhe jo besimtarë. Kokëfortësia çon në përgënjeshtrim. Mësimi i 16, përballë mohimit të vazhdueshëm të jo besimtarëve dhe propagandës së tyre, duhet që zemrat të qetësohen me bindjen e Allahut, të mos bijem pre e propagandës devijuese. Duhet të jemi të bindur se Allahu i ka dërguar profetët, si thot pra ajeti 16 për ajetën e fjalë, Zoti ynë e di që ne jemi vërtet të dërguar të ju. Pra, i ka dërguar profetët për të mirën e njerëzve, me qëllim që të ecin në rrugën e mirësisë dhe të largohen nga rruga e së keqes. Mësimi i 17, detyra e profetëve dhe të dërguarve është përsjellja e mesazhit dhe sqarimi i tij. Si thot pra ajeti i 17, dhe kemi detyrë vetëm që të përsjellim qartë. Në ajetin 20 të surës Ra'd, Allahu i madhruar thot, fa inna ma alejka al-balagu wa alejna al-hisab.
Natyra jote është të kumtosh shpallën, të përcjellësh shpallën, se llogaria është te ne. Pra detyra e profetëve të dërguarve është pra përcjellja e shpalljes dhe përcjellja e mesazheve të Allahut të madhruar. Dhe kush dëshiron, ai beson, dhe kush nuk dëshiron, pra ai nuk beson. Pra. Dhe llogaria është tek Allahu fuqiplot. Mësimi i 18, kur dikush thotë se e ndjek fati i keq, ka shumë njerëz që thonë, kjo e keqja nuk po ndahet, më është një gjithë. Pra, kur dikush thotë që e ndjek fati i keq, ose bëhet pesimist, ose begatit Allahu të largohen për ti, leta di se shkak për të gjitha këto janë ato të këqija e të liga që a i mbarë në thellësi të shpirtit të ti, janë mendimet e ti të degraduara dhe punët e ti të liga. A i e ka humbur botën e ti të brendshme, ose e ka mbushur atë botë të brendshme të ti anën shpirtërore, me besimin dhe adhurimin e idhujve, apo të personave të ndryshëm, të një të pasuri, apo pushtetari. A i pra ka mbushur anën e brendshme me ndjekjen e egos të ti dhe të dëshirave të ti të ulta, dhe duke plotësuar qefet të tekat e ti vetëm kajtëm. Kështu që a i vetë i ka ndërprer begatit Allahut të madhruar, a i vetë ka bërë vetën e ti që të ndjekin të këqia, gjithmonë, të ndjekin fati i kejtë, përshka këtë punëve të ti të këqia, përshka këtë mendimëve të ti të këqia. Dhe mësimi 19 dhe i fundit, nëse shoqëria ndihet pesimiste, shkaku për tërë se ajo i ka të i kaluar të gjitha kufit, duke bërë mëkate dhe duke ndotur veten e saj me ndytësim e imoraliteteve të shumë të ndryshme. Ndërsa, ata që synojnë vetëm punën e mirë në shoqëri, ata që synojnë reformimin, ullëzimin e shoqërisë, fatkeqësisht, ata njerëz tallen, ata njerëz ignorohen, ata njerëz ofendohen dhe kërcënohen. Dhe kjo është një fatkeqësi. Allahu i madhruar na udhëzoft të gjithë, të gjithë të jemi të dashur vëllezër dhe motra, zbatues të thënies Allahu të madhruar, i cili thot në ajetin 24 të surës Anfal: Ja ju alledhina amanu, stajibu lillahi, o lir rasuli, lima ju hikum. O ju që keni besuar, përgjigjuni Allahu dhe të dërguarit në atë që ju jep jetë. Dhe parëshim që fjallë Allahu, Kurani shejt, është aji që na jep jetë. Kurani është aji që e mban zemrën gjithmon të gjallë, gjithmon të freskët, gjithmon aktive, e mban zemrën larg të keqes, larg mëkateve. Allahu na ndriçoft jetën me dritën e Kuranit. Allahu ju ruaj, ju familje tuaja, kudo që t'jeni, inshallah. Wassalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahu qofshin mbi ju.